Shkeli masat kundër koronavirusit, Rita Ora kërkon falje publike. Këngëtarja me famë botërore Rita Ora ka kërkuar ndjes publike pas shkeljes së masave kundër koronavirusit gjatë festimeve për 30 vjetorin e lindjes së saj. Ka qenë vendimi nxituar që është bërë me mendimin se do dalim nga izolimi dhe një gjë e tillë do të jetë në rregull. Edhe pse kjo nuk do e ndrejë gabimin, dua të kërkoj sinqerisht falje, ka shkruar ajo. Këngëtarja mendohet të ketë ftuar 30 miq në një restorant në Londër për të festuar ditën më të bukur të saj deri në orët e para të mëngjesit.